Po, shëndrit, falë, të tri herë, takëm, po, falë. Doktor, në qoftë se ka pacientë të cilët mund të jenë edhe rezistent në insulin, e si afekton kjo trajtimin e sindromës policistike? Ashtu si që thash, rezistenca insulinike është, besohet që është në të shumë të në rasteve temeli. Po, baza. Baza. Po. I vetëmi hapi cili mund të ndërmirët është korrigohet ushqimi dhe të mirë terapia adekuate për rezistencë insulinike. Pra, a mund të marrin edhe insulin për mes... Jo, kjo nuk është çështje mungesës insulinës. Po, pra është... Trupi jonë prodhon insulin, nështë ta prodhon edhe ma shumë, po nuk mundet me e shfrytëzuar. Nuk e shfrytëzuar, po. Okej, do më thonë... E qeliza e lexon atë që nuk ka. Okej. Edhe i jep signal pankreasit të mbonit që prodhon, prodhon alo se na kemi munges. Po. Në fakt, hormonet punojnë me një princip shumë thjeshtë, si qelsi me bravën. Okej. Po. Qelsi, ose bin të manë, ose... Po, ose qelë, ose... Ose se qelë. Qëse janë rëmë bravën, qelsi nuk qelë. Nuk qelë, po, po. Qështu në dojë dhe me hormonet. Po. Smundjet endokrinologjike janë të gjana, fushë e madhe ku trajtohen smundjet të shumë, apo që shpesh din me shkaktu njëna tjetërin për shkak të kësaj disbalancës që e thamë hormonale. Një mos diagnostikim dhe një mos trajtim i sindromës e vezoreve policistike përveç obezitetit dhe përveç diabetit që e përmende, mund të shkaktoj smundjet tjera kronike? Në momentin kërë përmenda diabetin, hapët dhere kapitullit të diskojë që gjdo organ në trup njerët me pas rëgullime. Për atë i thash vetëm dy që mës të zhanoj listën, po në momentin që përmendit diabeti, jo gjithka që është smundje sistemike, gjdo pjesë trupit e afektan. Dijet organet cilat mas shumë të i afektan, po... Veshka... Syni, zemra, veshka... Enë të gjakut, kur jënë prishë enë të gjakut, jënë damtu enë të gjakut, që shka në trup nuk është tregull. Së regullohet gjithë shka. Po du më këty prapë të sindroma policistike, a ka lojët të ndryshme që mund të manifestohen tipe, sepse përquat sindrom dhe... Po sindrom se nuk i ka gjitha tipore për më është fa smundje. Ka dhe shumë komplekse. Nuk është vetëm kjo që për e themune. Ka dhe shumë elemente tjera cilat... Nuk besoj që janë në interes të publiku që janë ma shumë qashti mjekësore. Tipe e ka. Pa. Stadet e zhvillimit. Jo, stadet është... I njajti, gjithmonë. Kur thatë tipe, se mas shpesht që është dalimi i sindromit vezorve policistike të femna që le është me mbipesh edhe taj që është me pesh normale. Nuk do me thonë që vetë qëfëse e mbi pesh vjenë rezik. Me pas, po edhe dopt edhe me qenë normal, ose pak edhe dopt, mund është me pas njëtim për plan. Po, ndërko, sepse përmendëm pak më herët që ndo njerë mund të humbet si diagnostikim tek mjekët, e cjerë mjekët familjar, apo diçka tjetër, fillojnë trajtimin për gjendjen e lëkurës, ose për terminologi tjera mjësore. Po, pikrish me këta, po e lidhi para se të fillash përgjigjës, isha duke e ledzu, sepse kër e kemi paralajmru që do t'ju kemi në studio, kemi parashtrua dhe temën, zakonisht ju japim mundësine dhe shikuzve me në shkru pytje, një apri pytjeve ma shpeshta që ka ardhë, dhe po lidhet me këta që e thashtë ndriti, është që nëse fillojmë trajtimin, a ka mundësit në eken akne dhe dheqimet prezente në fityrën tonë? Definitivisht po. Po. Po, aknet përmirësohen në momentin kër korrigohet ushqime dhe mire terapia adekuate. Edhe puna e qimeve mund të përmirësohet me medikamente, po zgjidhja definitive është trajtimi kozmetik me laser. A po? Mirë po, trajtimi kozmetik me laser është faza e fundit. Po, pasi që trajtohet... Tena zakonisht fillon prej bishtit. Po, mas pari nisim. Në këndoj qime, shkojmë në salon të kozmetikës, bëjmë seanca me laser, kanë sukses. E ma ne lypim në ndimi e kësore. Por nuk është kjo fenomen vetëm të na. Edhe në botë është i njëti problem. Pse a nuk, ma mendojnë që në përgjithsi nuk flitet shumë, ma mendojnë që nuk janë, nuk është mundje qa që e rrezikshme sa që folet më pak, apo pse është ka që maj mangë të themi reagimi i qytetarve, i pacientve për me marë seriosisht? Njeri u reagon kërkone i shaj matë modhe. Që i rëzikohet jeta, e kuptova. Kjo nuk është diçka që i vjen, me thonë popullor që me tupan. Po. Kjo vjen nga dalë.
Dalim puçrat, humbim puçrat, dalim prap, fillojmë dalcime, çka u bë me mu, cikl mund me pas rregull, të da jeta vazhdon. Shkojmë te në salon të kozmetikës, i kryjmë punë, s'ka efekt, gjenë të shumë. Bashkë dhe këtu deshta mundi, sepse pëmendoj që është edhe një prej sëmundjeve e cila zihet ose kapët, diagnostikohet shumë vështirë. Mund të përfitojnë pacientët që ta diagnostikojnë më shpejt sëmundjen, që ta fillojnë trajtimin sa më herët. A është edhe kjo pasoja, doktor, që po e them, që është mungesa diagnostikimi të hershëm, sepse po trajtohet të dermatologia në për kozmetikologia ose diçka tjetër? Definitivisht. Okay. Definitivisht, edhe në bot, si sa është probleme, njëjtë fillon tretimet e ginekologu, ginekologu shikon me regullu ciklin. Po. Nuk mire me burime, me problemet që ka prodhira të. Dermatovenerologu treton ndryshimet likur. A Kleopatra pare e resre ka shku, më pa mu kalem më banja për mu dok më mirë. Po. Lendit sot e të shekullin. Të shekullin. Që nuk dhe mu dok mirë.